komitetit olimpik kombëtar shqiptar për të nënshkruajtur bursën e projektit Talent Sot Olimpisë Nesër, ku jam I përgjellur nga Federata e Karate Shqiptare dhe gjithashtu nga Komiteti Olimpik. Jam mjaft I lumtur për këtë bursë, është një ndihmës mjaft e madhe për neve sportistët. Këtë bursë do ta shfrytëzoj për aktivitete ndërkombëtare dhe për kampe që janë shumë të mirëseuara për neve, pasi që në nivelin ku jemi ne kemi shumë nevojë për kampe të tilla. Gjithashtu pres që kjo bursë të më ndihmoj shumë në planet e mia, siç janë në vitin tjetër, pra domethënë kemi kampionatin evropian, gjithashtu botëror, dhe objektivi kryesor është turniri kualifikues I Parisit, ku fituesit do të kualifikohen direkt për lojra olimpike në Tokyo. Jemi shumë afër, nuk jemi larg, unë personalisht jam në top 50, domethënë jam diku në 28 në renditjen botërore. Gjithashtu jam fituesi medaljes së bronzë në Premier League në Dubai, cila është niveli më I lartë botëror. Dhe shpresoj që kjo bursë të më ndihmojë edhe më shumë për të arritur rezultate edhe më të mëdha.